i tha se ke fituar gjëra qyll nga emisioni. Ana Kauri i kthehet keq ndjekës. Ana Kauri ka qenë gjithmonë një nga personazhet më të përfolura në program, madje edhe pas daljes nga emisioni. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pa kohë më parë ajo vendosi të linte përfundimisht programin pasi u shpreh se nuk e gjente veten me asnjë nga djemtë e emisionit. Ndërkohë edhe pas daljes nga programi, ajo ka qenë mjaft aktive në rrjetet sociale për të mos e humbur kontaktin me ndjekësit e saj. Së fundmi ajo ka hapur një temë e cila ka qenë sakrifica më e madhe që ndjekësit e saj kanë bërë në jetë për të arritur këtu ku janë sot. Mes shumë përgjigjeve njëri prej tyre ishte thumbues për Anën, i ka tërhequr vëmendjen dhe ish konkurrentes. Të paktën ne nuk jemi futur në emision të gjejmë qyll gjërat siç i keni gjetur ju, i ka shkruar dikush. Ana i ka kthyer një përgjigje të mirë dhe ka treguar se në fakt asgjë nuk ka fituar qyll nga emisioni. Asgjë nuk të jepet qyll sot. Nëse të duket kështu, kujto pak riskun e madh dhe presionin e madh psikologjik që të krijohet. Dhe për më tepër duhet të dish të menaxhosh çdo situatë. Është e lehtë të flasësh për të tjerët, i është kthyer ajo.